Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashin. Nga tema Kryqëzatat, ndikimi i tyre në botën mesjetare, kemi një sinë mësimore, organizimi i kryqëzatave. Rezultatet e të nxënit për tema mësimore. Përshkruan shkaqet e organizimit dhe rjedhojen e kryqëzatave, si dhe identifikon personazhet kryesore të tyre. Gjendja në prag të kryqëzatave. Në shekullin e 19, në qytetet e Evropës perëndimore, u rrit interesimi për zhvillimin e tregtisë me Bizantin dhe Lindjen. Prodhimet e shumta luksoze që vinin nga lindja, si pëlhurat e mëndafshta, ari, qelqi, e të tjirë, shtojnë edhe me shumë epshet e sunduzve evropian për fushata të reja pushtuse. Shkas për organizimin e kryqëzatav, ka qenë pushtimi i Jerusalemit, varri Jezu Krishtit. Në vitin 1077, Turqit Selgjok pushtuan Jerusalemin, ku ndodhej varri i Jezu Krishtit. Këto pushtime sallën shqetësime të të krishterët në Perëndim. Për këtë arsye, Papa mendoi të organizante luftën e përbashkët të krishterëve në lindje. Kështu u organizuan fushatat ushtarake që u qëjten kryqëzata, sepse çdo luftetar që pranonte zotimin, qepte shenjën e kryqit në shpinë. Prandaj, prej kësaj rrjedh emërtimi kryqëtar. Në foto kemi një luftetar kryqëtar, ashtu si edhe e shtjelluam më parë, edhe shihet që edhe në gjoks, po edhe në mburojen e ti, e ka kryqin. Pra, prej nga, edhe është bë emërtimi kryqëtar. Rjedhojat e kryqëzatave. Në kryqëzata morën pjesë përfaqësues të gjitha shtresave shoqërore të Evropës. Të varfërit shpresonin të fitonin lirinë dhe të shliroheshin nga shfrytëzimi feudal. Ndërsa fisniket dhe tregtarët shpresonin të pasuroheshin edhe më shumë. Gjithsej, janë organizuar 8 kryqëzata, ndër të cilat më të njohurat ishin 4 të parat. Kryqëzata e parë u nxit nga Papa Urbani II. Këto bënin pjesë sëndimtarët më të njohur si Bohemundi i Tarentos, Godfirdi i Bolonjes, Balmundi i Flandres, Roberti i Normandis dhe Raimondi i Tuluzës. Qëllimi i saj ishte të përhapte besimin e krishterë në lindje dhe të shliranë varrin e Jezu Krishtit. Kryqëzata e parë filloi në pranverë të vitit 1096. Në të u përfshin rreth 300.000 luftëtar nga Franca, Gjermania dhe Italia. Ata u drejtuan ka Azia e Vogël dhe në vitin 1099 pushtuan Jerusalemin. Në foto është e paraqitur një takim i mbajtur në selinë e papës nga Papa Urban i II, në të cilën u fal për organizimin e kryqëzatave. Qyteti u plaçket, ndërsa pjesa më e madhe e popullsisë u vra. Pas marrjes së Jerusalemit, në tokat e pushtuara
kryshtarët krijuan shtetin e tyre që u qojt mbretëria e Jerusalemit. Mirë po, mbretëria e Jerusalemit nuk pati jetë të gjatë. Rezistenca e popullsisë vendase i detyroi feudalet evropian të lëshonin pjesë të territoreve. Kjo ishte arsyeja për organizimin e kryqëzatës së dytë dhe të tretë. Në këtë foto është paraqitur sulmi i kryqëtarëve gjatë kryqëzatës së parë të bërë ndaj një kështjelle. Kryqëzata e dytë u organizua gjatë viteve 1147-1149. Mirë po, kjo kryqëzat përfundoi me disfat. Në vitin 1187, Jerusalemi u pushtua nga turqit Selgjuk. Për këtë arsye, në vitet 1189-1192, u organizua kryqëzata e tretë. Në të morën pjesë mbretrit e Francës, Gjermanisë dhe të Anglisë. Mirë po, veprimet e mbretërve evropian nuk ishin të koordinuara mirë. Me suksesshmi u tregua mbreti i Anglisë, Richard Zamerloni. Megjithatë, Jerusalemi nuk u marr. Ai arriti që pelegrinëve, besimtarëve të krishterë, të siguroj të drejtën të hynin lirisht në vendet e shajta në Jerusalem. Kryqëzata e katërt u zhvillua në vitet 1202-1204. Ajo u nxit nga Venediku dhe kryqëtarët nuk u nisën për Palestinë, por kundër shtetit të krishterë Bizantit. Kështu, kryqëtarët pushtuan perandorin bizantine dhe në trullin e saj krijuan perandorin latine. Nga kryqëzata e katërt për fitime të mëdha nxori Venediku. Ai nga kjo kohë u bë zotrus i Adriatikut e i Mesdheut lindor, duke vënë nën kontroll të plot të rrugët tregtare. Në këtë hartë janë të paraqitura rrugtimet e ekspeditave kryqëtare. 1, 2, 3 dhe 4, të cilat mund t'i vreni për nga ngjyrat të paraqitura me vi. E tham edhe më herët se gjithsej janë ndërmarrë 8 kryqëzata, mirë po ne falëm vetëm për 4 të parat, të cilat edhe ishin me kryesoret. Dërkaq, si material shtes, kemi edhe një hartë ku paraqet rrugtimin e kryqëzatave tjera. 5, 6, 7 dhe 8. Detyrë shtëpije. Ne, jepni një përkufizim për termin kryqëtar. D. Përmendi 4 kryqëzatat e para dhe rezultatet e tyre. 3. Cili ishte shkaku i organizimit të kryqëzatës së tretë dhe pse dështoi ajo? Dhe 4. Cilat ishin pasojat e kryqëzatave për evropianët dhe papatin? Detyrat e vëra i dërzoni në mënyrë elektronike të mësimdhënësi juaj. Miru pafshim dhe miru të gjofshim në orët e arshme.